Në fakt, është një operacion i radhës i policive dhe vendet bashkimit Europian në teritorin e Shqipërisë. Dhe kjo dëshmon tashmë që sa porozimi bërë ne për policitë e vendet bashkimit Europian. Dhe kjo njëkohësisht është dhe një tip parbashkëpunimi dhe një tip parmosbesimi, sa i ka detyruar ne i pam sot dhe nuk ishte një dy oficerë, zakonisht jemi parë Vëndet të Bashkimit Europian që çojnë një ose dy oficerë të cilët janë prezent gjatë kryerjes së veprimeve në terren. Po nuk kemi parë një skuadër. Sot ne pam një skuadër të plot të gardës civile spanjolle, e cila po kryente një operacion në zemrën e Shqipërisë, në qytetin Elbasanit. Është një pamje pa precedent. Thash, ne kemi parë gjithmonë polic italian, turq, amerikan, gjerman, francez, britanik, që asistojnë. Që kanë informacionin ata dhe operacioni bëhet nga strukturat tona. Por që strukturat e një vendit bashkimit Europian vinë ta bëjnë operacionin vetë në teritorin e Shqipërisë, kjo ishte një pamje pa zakon. Numri i tyre ishte goxha i madh, mua më dukeshin se operacionet antikanabis që ata bëjnë nëpër zonat kodrinore apo në parqet kombëtare në Spanjë, ku shqiptarët që trafikojnë ose që kultivojnë kanabis janë zhvendosur tashmë nga gadishlloj ballkanik, kanë shkuar në gadishull iberik. Operacioni i sotëm sigurisht është në vazhdim e një seri operacioneve, është një gjë që po në këtë studie kemi paralajmëruar dhe jo sot, po para dy vitesh, që Shqipëria do vinte do të ndodhi një ditë në këtë situatë. Cila është kjo situatë? Që i ka detyruar policitë e vendeve bashkimit evropian të kryejnë veprime konkrete në territorin e Shqipërisë, të kryejnë veprime operacionale. Kryesisht kjo gjë ka ardhur për shkak të call center-a. Ishte një biznes i cili u lejua të takthente Shqipërinë në një bazë operacionale. Ishte një biznes që në fillim në Shqipëri e themeluan disa shtetas izraelit, të cilët kishin njëkohësisht edhe pra që kanë shtetësi izraelite po komësi nga ish republikat e Bashkimit Sovjetik, kryesisht Gjeorgjan, Armen, por me shtetësi izraelite, ata e themeluan në Shqipëri këtë lloj aktiviteti.